të Korçës të çdo votuesi dhe zgjedhësi në Korçë, të cilët në një klimë të madhe represioni, në një trysni të madhe nga gjithë shpërdoruesit e pushtetit që paguhet me taksat e qytetarëve në Korçë, duke përdorur dhe elementë policisë shtetit, të shitblirjes votës dhe të çdo forme tjetër të intimidimit. Me mbështetjen e qytetarëve kemi rikuperuar më shumë se 7000 vota në qytetin e Korçës dhe për këtë falenderoj çdo votues 1-1, kemi arritur një rezultat të jashtëzakonshëm, do të donim më shumë, pa diskutim që kemi bërë përpjekje për të arritur rezultatin më të mirë. Jemi brenda pritshmërive dhe për te pritshmërive që kemi vendosur si objektiv në zonat që kanë mbuluar, kështu që falenderoj çdo lagje dhe çdo zonë në mënyrë të përveçme, ashtu siç dhe çdo pjesë të strukturës dhe çdo qytetar që na ka mbështetur. Kemi rikuperuar më shumë se 4500 vota në bashkinë e Maliqit dhe kemi bërë të mundur që të marrim një rezultat që kishte kohë, që nuk merrej në shumë njësi administrative që nga viti 2005 nuk ishin kthyer dhe nuk ishin votuar për Partinë Demokratike. Kështu që besoj që ne jemi demokratët nuk dorëzohen kurrë dhe ne do të vazhdojmë përpara për të bërë të mundur që Partia Demokratike të jetë fituese një orë më parë. Kështu që ju falenderit shumë dhe me falënderime për të gjithë që na kanë mbështetur dhe për gjithë që kanë besuar Partinë Demokratike në këto zgjedhje. Gjithë mirë.